Ja, pramrik, kjo është shpia jonë. Oh, shumë e bukur, frok. Po, e kemi blerë tek Enza Home, tek Pajtoni Center. Mrik, ta shetutje ti e gruja jeme. Po. Kemem la. Po. Kemem shpla. Po. Kemem gatu. Po. Do më vesh në gjumë. Po. Edhe kemem boka la mojtë e mi. Po, po, po. Shukër, mrik, shko të gdhoma e gjumit, sa të mbyllë portën e oborë. Po. Mrik. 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 Ma fok. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, fok. Si kalove? Mirë fok. Apo dënë seks, apo dënë kafe? Kafe në kam provu. Po du seks. Ashtë. Shumë. Mrik. Urla prok. Po shkoj në punë. Kur të kthehem pas pune, do të pim kafe. Mirë. Miru pafshim. Miru pafshim, frok. O të marrë shatë ligët, froku im. Erdha! Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur. Jemi shokët e frokut, kemi ardhur për uri. O, lum shikamit, sa mirë keni bërë ti? Trashgoni jetë lumtur. O, faleminderit. O, lum shikamit. Hajde ti na keni bërë shumë. Hajdeni, hajdeni, hajdeni. Hajdeni. Hajde. Mirë se gjetë. Lum shikamit. Mirë se keni gjetë. Mirë se gjetë. Lum shikamit ti. Mirë se gjetë. Faleminderit ti. Mirë ti. Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë. Frogu si ka qenë? Mirë ti. Trashëgime, jetë lumtur. Atë lumë që nga me qërë ti. Po tjërë ti, si je? Mirë, faleminderit. Ju mirë jeni? Mirë. Frogu si është? Mirë ti. Gëzohem. Lumë që nga me qërë ti. Faleminderit shumë, trashëgohenim. Rafsh. Po tjërë shumë, si je ti? Mirë, faleminderit. Ju si keni kenë? Mirë. Frogu, a është mirë? Mirë. Trashëgoheni, jetë lumtur. Atë lumë që nga me qërë ti. Ju lumë që nga me qërë ti. Në këtë bojë qepi shumë? Shkohet. U harrova, në e qëras. Apo dënë kafe, apo dënë seks? Kafe, kafe. Po ti, apo dënë kafe, apo dënë seks? Kafe, të lutëm. Po ti e qënë, apo dënë kafe, apo dënë seks? Ja, më mund kafe kam pi bol të anë ditën, më mirë pa bëjmë i dorë seks. Pa tjetë. Urna. Falem në jetë, që. Urna. Kurse ti sëtë një, duesh me pritë sa të vifrohu nga puna. Mirë më Roma. O, sa mirë bënë që jërë dhe frok. Mirë se rini, bura. Froko mire? Fyset nia për dënë seks. Ashtu? Bëllë mirë.
urdhënoni tek dhoma tjetër. Sa mirë bot ju mojt kafe.